Të nderuar, ju përshëndes. Mirë se vini në A2CNN. Nis në këtë moment editari informativ i mesditës, ku do të sjellim tek ju zhvillimet kryesore për ta nisur më njëherë me atë se çfarë po ndodh në bashkinë e Himarës me tensionet që kanë nisur që prej orëve të para të mëngjesit të sotëm, dhe në fakt sot ishte parashikuar mbledhja në Këshillin e Bashkisë të Himarës, ku përveç disa pikave që janë rënë të ditës, pritet të diskutohet edhe të votohet në këto momente edhe caktimi i një nga dy nënkryetarët që do drejtojnë bashkinë e Himarës deri në zgjedhjet e reja. Kjo është ajo se çfarë ka ndodhur më herët gjatë ditës. Forca të shumta policie ishin në sallë për të shmangur edhe incidentet, por që nuk e arritën qëllimin. Vangjël Tavo, prefekti Vlorës, sikur se shohim edhe në këtë pamje, u prit me ofendime nga qytetarët e pranishëm në sallën e Këshillit Bashkiak. Madje ka ndodhur edhe një incident në momentin kur Tavo po largohej nga salla për shkak të kundërshtive të shumta ndaj tij, kur ka ndodhur edhe një incident nga ana e njërit prej qytetarëve, simpatizant të Alfred Belerit pranishëm në sallë. Ka patur reagime të shumta, ka patur edhe kritika për mënyrën se si kjo mbledhje e sot me po zhvillohet. Megjithatë, ka patur edhe përpjekje për të ndërprer mbajtjen e mbledhjes sot. Megjithatë, duket se socialistët janë të vendosur për të vazhduar për të mbajtur mbledhjen, e cila është zhvendosur në fakt nga salla ku do të mbahej normalisht mbledhja, është zhvendosur në bashki dhe ka rinisur atje. Mbledhja ku pritet edhe të votohet nga një mes dy socialistëve nën kryetar të Këshillit Bashkiak, i cili do duhet që të mbajë edhe detyrën e kryetarit të komanduar apo kryetarit në detyrë të bashkisë së Himarës, dhe në fakt dy janë kandidatët në gar për të votuar. E djatha mendon se duhet jetë një kandidat i tyre, por në fakt nuk i kanë votat edhe ato dhe nuk do të propozojnë njëri. Mendohet që Blerina Bala do të votohet edhe nga socialistët, megjithatë mbetet për të parë nëse i kanë votat apo nuk i kanë votat. I pranishëm sot ka qenë edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, zoti Blendi Klosi, megjithatë edhe ai nuk është lejuar, është kundërshtuar prania e tij në sallën ku do të zhvillohej mbledhja e Këshillit Bashkiak dhe është kërkuar që edhe ai të largohet. 21 anëtar ka Këshilli Bashkiak i Himarës. Shumë shkurt shohim edhe diskutimet, teksa në lidhje të drejtë për drejtë që po ndjek edhe këtë mbledhje, kam kolegen një Jerola Ziaj dhe na sjell edhe detajet. Jerola, gjikuria apo Bala? Unë përmenda sipas informacioneve dhe që ti na ke sjell minut pas minuti, diskutohet për zonjën Bala. Megjithatë, ka gjasa që të ketë rrjedhje votash apo edhe ndryshim të emrit? Ju përshëndes, në fakt ne jemi pozicionuar në bashkinë e Himarës, aty ku është zhvendosur edhe mbledhja e Këshillit Bashkiak, fillimisht në nisje të procedurës, pavarësisht që është refuzuar të marrë pjesë grupi i këshilltarëve të djathtë, të cilët janë në sallë por nuk janë ulur në kryezën e Këshillit Bashkiak aty ku po merren vendime. Fillimisht është lexuar dorëheqja e zotit Goro, e cila në fakt është pranuar edhe si vendimmarrje nga Këshilli. Është pyetur të paktën nëse të dy nënkryetarët do të kishin dakordsinë për të pranuar për të hyrë në një gar mes tyre për zgjedhur emrin e ri. Ja është rreshur nga gara duke hapur kështu dhe duke lënë kështu të lirë pjesën e votimit apo komandimit sa i takon zonjës Blerina Bala. Është propozuar në fakt Blerina Bala nga kryetaria e grupit të këshilltarëve socialistë, ka pasur të paktën në tryezë 16 vota pro, ndërsa pjesa tjetër e anëtarëve të Këshillit Bashkiak nuk kanë marrë pjesë në votim dhe gjithsesi edhe në mbledhje. Në fakt në nisje të këtij procesi ka pasur disa zgjedhje nga Dimojani e grupit këshilltarëve të djathtë në Këshillin Bashkiak të Himarës, e cila ka kundërshtuar faktin që mbledhja është postuar pikërisht në këtë sallë dhe që mbledhja gjithashtu është zhvilluar me dyert të mbyllura, duke lënë kështu pak akses të qytetarëve në sallë. Kujtojmë që në nisje të mbledhjes, e cila ishte paralajmëruar 10-30 minuta, ka pasur kundërshti të forta, ndërkohë që aktualisht ka edhe zhvillime sa i takon
këshillit të bashkiakut, do doja ta spostoja vëmendjen pikërisht në momentin kur zonja Bala është miratuar tani më si nga këshilli bashkiak i Himarës, si kryetarja e komanduare bashkisë e kësaj bashkie. Të paktën deri më tani këto janë zhvillimet të cilat mund t'ju përcjell. Ju e shihni që të paktën në këtë moment atmosfera në sallë është e qetë, ka pasur në fakt një komunikim të kryetarit të këshillit të bashkiak, i cili e ka emëruar tani më atë në krye të bashkisë së Himarës. Do të kërkojmë që kemi një komunikim të zotit Kapaj, në qoftë do të na lini edhe 2 minuta kohë për të marrë një prononcim të këtij fundit. Dakor, do të rikthehem përsëri me rolin, i japim mundësi që të përcjellë edhe zërat, po shihnim ndërkohë që zonja Bala urohej edhe nga kolegët e saj.